John dhe Jim u rritën duke besuar se ishin binjakë dyvezorë, vetëm për të zbuluar se realiteti i lindjes së tyre ndodhej vetëm dy blloqe larg shtëpisë së tyre të fëmijërisë. Ideja u dukej e padiskutueshme, e rrënjosur me siguri absolute. Megjithatë, do të duheshin dekada që një e vërtetë tronditëse të dilte në dritë, duke hedhur dritë mbi një institucion të respektuar. Por përpara se të vazhdojmë, shpërndani butonin like. Abonoheni dhe shtypni zilen në mënyrë që të mos humbisni kur historitë tona të ardhshme. Me origjinë nga Cincinnati, Ohio, John dhe Jim Lambert ishin fëmijët e vetëm të Sue dhe Olsen. Në vitet e fundit të hershme, ata ishin të pandashëm, duke krijuar një lidhje të ngushtë tipike për binjakët. Të dy ndanin një dashuri të thellë për filmat. Ata ishin të pavetëdijshëm se jeta e tyre së shpejti do t'i ngjasonte fabulës së një tregimi kinematografik në muajt në vijim. Kur filluan shkollën, John dhe Jim u përballën me ngacmime të pandërprera nga bashkëmoshatarët e tyre, të cilët këmbëngulnin se ata nuk mund të ishin binjakë pasi nuk ngjanin me njëri-tjetrin. Megjithatë, talljet, vëllezërit mbeten të vendosur. Ditëlindjet e tyre të përbashkëta e forcuan lidhjen e tyre, duke mos lënë asnjë dyshim në mendjet e tyre për statusin e tyre si binjakë. Asnjë sasi ngacmimi nuk mund të lëkundte besimin e tyre të palëkundur në binjakërinë e tyre. Ndërsa vëllezërit u rritën dhe hynë në jetën studentore, ndodhi një ndryshim. Ndërsa mbanin afërsinë e tyre, ata zhvilluan rrathë të ndryshëm miqsh. Grupet e tyre shpesh përziheshin, duke nxitur pyetjet e njohura rreth statusit të tyre si binjakë. Jimmy në veçanti u lodh nga pyetjet e vazhdueshme. Në një ditë të caktuar gjatë një nate për pije, Jimmy arriti pikën e tij të thyerjes. Mes grupit të tyre një mik i përbashkët e teproi. Në një gjendje të dehur, miku u ngrit dhe bëri një shaka pa shije për nënën e binjakëve. Ai la të kuptohej në mënyrë të pandjeshme se nëna e tyre kishte qenë e përfshirë me dy burra, duke rezultuar në ngjizjen e tyre. Jimmy ishte në prag të një grushti kur ndërhyri vëllai i tij. Johnny zakonisht ishte më i qetë. Ndërhyri, duke theksuar se komenti i mikut të tyre ishte një shaka e bërë në gjendje të dehur. Megjithatë, Johnny shpejt e kuptoi se kjo situatë po e prekte ndjeshëm vëllain e tij. Duke u kthyer në dhomën e tyre të konviktit, Johnny vuri re shqetësimin e dukshëm të Jimmyt. Duke u ulur, ai e inkurajoi vëllain e tij të hapte zemrën. Fillimisht, Ngurrues, Jimmy hezitoi të diskutonte çështjen. Ai ishte përballur me çështje të ndryshme kohët e fundit. Megjithatë, me këmbënguljen e Johnit, Jimmy u dorëzua, duke zbuluar përfundimisht diçka që do ta linte vëllain e tij krejtësisht të habitur. Jimmy kishte dyshime për lidhjen e tij me familjen, i munduar nga një ndjenjë e vazhdueshme se nuk i përkiste plotësisht. Megjithatë, garancitë e Johnit, duke theksuar rastësinë e ditëlindjes së tyre të përbashkët dhe faktin se të dy kishin lindur në të njëjtin spital, pasiguria e Jimit vetëm sa u rrit. Një pasdite, duke kërkuar përgjigje, Jimmy nxori një album fotografik familjar që nëna e tyre i kishte montuar me dashuri. Ndërsa shfletonin faqet së bashku, Johnny vuri re diçka për herë të parë, një ndryshim të thellë në ngjashmëri. Johnny ndante shumë tipare me prindërit e tyre, por Jimmy jo. Kuptimi i kësaj i shqetësoi të dy, por nga frika se mos u mërzitnin prindërit e tyre, ata vendosën të mos hetonin më tej. Ata bënë një marrëveshje të heshtur për ta lënë çështjen. Vite më vonë, ndërsa vizitonte Universitetin Xavier, mikesha e tyre Emi u trondit kur pa dikë në kampus që i ngjante saktësisht Johnit. Ajo kaloi ditën duke e ndjekur, vetëm për të zbuluar se ai ishte në të vërtetë një student tjetër i quajtur Danny. Pamja e dikujt aq çuditërisht i ngjante me Johnin, ringjalli pyetjet e vjetra, duke hedhur dyshime të ripërtrira mbi marrëdhënien e vërtetë të vëllait. Djali thjesht buzëqeshi dhe vazhdoi rrugën e tij, duke e lënë Emin të hutuar. Megjithatë, doli në sipërfaqe një kujtim nga diçka që ajo kishte lexuar vite më parë rreth faktit se të gjithë kanë një sozi diku në botë. Djali para saj ishte padyshim sozi e Johnit. Emi zgjodhi të mos e ndalonte djalin dhe e lejoi të vazhdonte rrugën e tij. Megjithatë, ajo ndjeu një nevojë urgjente për të informuar Johnin për atë që sapo kishte dëshmuar. E vetëdijshme që Johni kishte një binjak, ajo mendoi mundësinë e një skenari me trinjakët. Pas kthimit në dhomën e saj të konviktit, Emi u ndje e detyruar ta informonte Johnin për takimin e saj tronditës në Universitetin Xavier. E bindur se kjo sozi mund të ishte një i afërm i humbur prej kohësh, ajo e ftoi Johnin për darkë atë mbrëmje në një restorant komod italian, ku biseda e tyre rrjedhi pa mundim duke mbuluar gjithçka nga jeta e përditshme tek reflektimet më të thella. Përfundimisht, Emi detajoi incidentin e çuditshëm, se si kishte parë dikë që i ngjante saktësisht Xhonit në një kolegj tjetër. Edhe pse ishte e shqetësuar për ta përmendur, ajo e dinte se ishte shumë domethënëse për t'u injoruar. Reagimi i Xhonit ishte i papritur. Ai e qeshi historinë e Emës, duke hedhur poshtë idenë e një sozje perfekte si të çuditshme. Me gjithë shpërfilljen e tij, Emi qëndroi pas tregimit të saj dhe sugjeroi që të vizitonin së bashku kolegjin për të parë vetë. Xhoni, megjithatë, refuzoi duke këmbëngulur se Emi duhet të ishte gabuar. Ai nuk shihte asnjë arsye për të ndjekur një pretendim kaq të pabesueshëm, pavarësisht këmbënguljes së Emës se ajo që dëshmoi ishte reale. Perspektiva i dukej absurde, veçanërisht ndërsa tashmë po përballej me ndjenjat e tija të komplikuara rreth familjes. Ai theksoi nevojën për prova, duke sugjeruar që Emi të merrte një fotografi të djalit për ta bindur atë të merrte parasysh udhëtimin. Duke menduar për situatën, Emi kuptoi sfidën përpara. Megjithatë, ajo e pranoi se bindja e Xhonit varej nga tregimi i sozisë. Emi kontaktoi kushërirën e saj duke i shpjeguar kërkesën e pazakontë për të kapur një fotografi të qartë të shokut të saj të klasës. Ajo e kuptoi se do të ishte një detyrë e sikletshme dhe e çuditshme për kushërirën e saj. Megjithatë, Emi mbeti e vendosur dhe përfundimisht siguroi pikërisht atë që i nevojitej. Ndërsa Emi ishte shtrirë në shtrat atë mbrëmje, telefoni i saj zhurmoi vazhdimisht duke ndërprerë kohën e saj të qetë me një libër pas një dite të ngarkuar. Marrja e mesazhit nga kushërira e saj i solli një buzëqeshje në fytyrë. Duke hapur mesazhin, ajo gjeti fotot e shokut të klasës të kushërirës së saj, këto imazhe ishin çelësi. Duke pritur me padurim ardhjen e Xhonit, Emi priti me provat fotografike që ai kishte kërkuar. Kur Xhoni më në fund mbërriti, ai hezitoi para se të shikonte telefonin e saj, pastaj ngriu, i habitur nga pamja e dikujt që i ngjante saktësisht atij. Kuptimi i kësaj e la pa fjalë, i paaftë të kuptonte se si një i huaj mund të ishte imazhi i tij i përsosur. Mirënjohës për ndihmën e Emës, Xhoni i kërkoi asaj ta dërgonte fotot në telefonin e tij, i vendosur për të hetuar më tej situatën, por i vendosur për ta mbajtur të qetë për momentin. Kjo fshehtësi u tregua sfiduese pasi ai dhe Xhimi ndanin një dhomë konvikti dhe kurioziteti i Xhimit ishte i vështirë për t'u shmangur. Xhoni filloi t'i kalonte ditët në bibliotekë për të shmangur pyetjet, duke shpresuar të kryente kërkimin e tij i pashqetësuar. Pavarësisht mashtrimit, Xhoni ndihej i konfliktuar. Vonë natën duke hedhur një vështrim nga Xhimi që flinte qetësisht, ai u pushtua nga një ndjenjë faji, ndërsa e shikonte foton përsëri duke ndjerë një lidhje të pashpjegueshme me të huajin. Xhimi kishte qenë gjithmonë shoku i tij më i mirë dhe familja më e afërt. Asgjë nuk mund ta ndryshonte lidhjen që ai çmonte me vëllain e tij. pavarësisht se çfarë përgjigjesh do të zbulonte hetimi. Sa herë që Xhoni kishte pasur një ditë të vështirë, Xhimi ishte gjithmonë ai që ia ngrinte moralin. Megjithëkëtë, pyetja vazhdonte, A mund të mos ishte Xhimi vërtet vëllai i tij biologjik? Dy vjet më parë, kur dyshimi doli për herë të parë, Xhoni ishte përpjekur me idenë, i shkatërruar nga ndjenja e përjashtimit të Xhimit nga familja. Edhe pse Xhoni nuk e tha kurrë me zë, ai e dinte që Xhimi nuk u ngjante fizikisht prindërve apo gjyshërve të tyre. Edhe personalitetet e tyre nuk përputheshin. Xhimi ishte shumë më i tërhequr sa të tjerët. Atë natë gjumi i shpëtoi Xhimit ndërsa shihte tavanin, i konsumuar nga mendimet se çfarë do të thoshte për familjen e tyre nëse teoria e tij do të rezultonte e saktë. Pse prindërit e tyre do ta fshihnin të vërtetën, nëse Xhimi kishte familje tjetër biologjike? Kush ishin ata? Ndërkohë Xhonit nuk mund t'i largohej kujtimet e Danit, sozit. Ngjashmëria ishte e pabesueshme. Sytë, flokët, madje edhe hundët e tyre pothuajse identike. Kjo nxori në pah kujtimet e fëmijërisë rreth hundës së spikatur të Xhimit në krahasim me të Xhonit. Eksplorimi i ideve të tilla e bëri Xhonin të ndihej sikur po tradhtonte vëllain e tij. Xhimi kishte qenë gjithmonë i besuar i Xhonit. Ata kishin ndarë çdo sekret dhe momente të rëndësishme. Ndërsa Xhoni shikonte vëllain e tij që flinte, ai shpresoi se ngjashmëria e Danit ishte thjesht një rastësi. Megjithatë, dëshira për të folur për shqetësimet e tija e pushtoi dhe ai mori telefonin për t'i dërguar mesazh Emës duke kërkuar mbështetje dhe këshilla. Xhoni i dërgoi një mesazh Emës, nuk mund të flinte, i rënduar nga konfuzioni dhe faji. Kur përgjigja e saj erdhi shpejt duke e pyetur nëse ishte mirë, ai ishte mirënjohës që kishte dikë që e kuptonte vërtet. Ai e siguroi atë se ishte mirë, por pranoi se ishte i hutuar për atë që do të thoshte gjithçka. Fjalët ngushëlluese të Emës e inkurajuan të ishte i durueshëm dhe të gërmonte më thellë, duke sugjeruar se gjërat mund të mos ishin aq keq sa dukeshin. Xhoni shpresonte dëshpërimisht se ajo kishte të drejtë, duke dëshiruar qetësimin ndërsa përballej me pasigurinë dhe turbullimin emocional rreth misterit të Danit dhe lidhjes së tij me Xhimin. Ai e falënderoi Emën për mbështetjen e saj, i ngushëlluar nga miqësia e saj. Pavarësisht se çfarë zbulonte, ai e dinte se asgjë nuk mund të zvogëlonte dashurinë e tij për Xhimin. Ndërsa Xhoni u vendos në gjumë, ëndrrat e tija ishin të trazuara, të mbushura me imazhe të Xhimit dhe Danit dhe pasigurinë që rrotullohej rreth lindjes së tyre. Edhe në gjumë, ankthi e ndiqte, rëndësia e vëllait të tij ishte e pamohueshme dhe ai mund të shpresonte vetëm që realiteti të mos ishte aq i dhimbshëm sa kishte frikë. Mëngjesin tjetër, kujtimet e ditës së mëparshme e konsumuan Xhonin sapo u zgjua. Duke vënë re krevatin e Xhimit tashmë të shtruar, ai u ul pikërisht kur Xhimi e përshëndeti nga ana tjetër e dhomës. Tashmë i veshur dhe i gëzuar, Xhoni luftoi me peshën e shqetësimeve sekrete, i shqetësuar dhe i preokupuar. Buzëqeshja e Xhimit i kujtoi Xhonit se sa shumë donte ta mbante vëllain e tij nga lëndimi. Edhe pse ai u shfajësua me ngarkesën e tij, e vërteta ishte se ai kishte nevojë për vetmi për të hetuar më tej. Pas veshjes me nxitim, Xhoni u largua, i vendosur të gjente përgjigje para se të mbaronte dita, por i pasigurt se ku të fillonte. Pasi mbaroi mësimet, Xhoni nxitoi në bibliotekë, i vendosur të përdorte çdo copë kohe të lirë për të gërmuar më thellë në lidhjen misterioze midis tij, Xhimit dhe Danit. Ai mallkoi gjatësinë e korridoreve të universitetit, ai shpresonte të bënte një arratisje të shpejtë para se Xhimi ta ndalonte. Ai pothuajse ia doli, ishte pothuajse te dera e bibliotekës. Pikërisht kur Xhoni filloi hetimin e tij në bibliotekë, dëgjoi dikë që i thirri emrin dhe ngriu. Xhimi ishte i pamundur për t'u shmangur. Duke qenë binjakë, lidhja e tyre ishte e thellë dhe duke u rritur, ata kishin shpikur edhe gjuhën e tyre sekrete që vazhdimisht i hutonte prindërit e tij. Xhimi u nxitua drejt tij, duke e pyetur pse Xhoni nuk ishte përgjigjur dhe duke vënë re gjendjen e tij të shqetësuar. Xhoni luftoi për të gjetur një justifikim. Të gënjente binjakun e tij dukej e pamundur. Para se Xhoni të mund të përgjigjej, Emi u shfaq dhe me kohën e duhur pretendoi se ishin vonë për një seancë studimi në bibliotekë. Pranë një kompjuteri Xhoni filloi të kërkonte, duke futur detajet e tyre personale, emrat, ditëlindjet, spitalin. Rezultatet që gjeti ishin krejtësisht të papritura, duke zbuluar informacione që e lanë të shtangur dhe të pasigurt për atë që ishte vërtet e vërtetë. Xhoni shikoi të gjitha gazetat në arkiva nga viti kur kishin lindur. Ishte një proces i gjatë, i lodhshëm, por ai ishte i vendosur t'i shkonte deri në fund. Ata po shfletonin kur Xhoni më në fund hasi në gazetën që kishte muajin dhe vitin e saktë të lindjes së tyre. Ai shkoi shpejt te seksioni i lindjeve dhe atëherë i ngriu gjaku. Të gjitha të dhënat e spitalit përputheshin. Emrat e Xhonit dhe Xhimit, data e lindjes dhe një foto e prindërve të tyre në spital. Ai i tregoi Emës rezultatet. Ajo ra dakord se faktet ishin të qarta, por prapë kishte dyshime. Provat nuk përputheshin plotësisht me ngjashmërinë e çuditshme që Xhoni kishte parë në foton e Danit. Emi arsyetoi se njerëzit ndonjëherë thjesht kanë sozi dhe nxiti Xhonin ta linte të qetë në mënyrë që jeta të kthehej në normalitet. Xhoni ra dakord i lehtësuar që dukej se nuk kishte mister, ai nuk donte të shqetësonte më tej Xhimin. Xhoni e ftoi Xhimin të relaksoheshin dhe të shkonin të, të shikonin një film së bashku atë natë. Por Xhimi kishte plane të tjera. Ai ishte jashtë me miqtë. Duke mbërritur në konvikt bosh, Xhoni gjeti një shënim nga Xhimi dhe u vendos për një natë të qetë. Ndërkohë Xhimi ishte në një festë të mbushur me njerëz të vëllezërisë në qendër të qytetit, duke u çlodhur pas javësh pune të vështira. Në kuzhinë, ai mori një pije dhe u drejtua për në pishinë ku papritur takoi Emin. I befasuar këndshëm, Xhimi bisedoi me të duke e pyetur nëse ajo dhe Xhoni kishin përfunduar seancën e tyre në bibliotekë. Ndërsa Xhimi vendosi pijen e tij, ai pa një figurë të njohur që qeshte në anën tjetër të pishinës, një fytyrë që e njohu menjëherë. Për një moment, Xhimi ishte i sigurt se kishte parë vëllain e tij në festë, megjithëse dukej e pamundur. Ai u zhvendos për t'u afruar, por sozia u zhduk në turmë, duke e lënë Xhimin të hutuar dhe të shqetësuar. Xhimi supozoi se vëllai i tij po kënaqej në festë dhe nuk i kushtoi shumë mendim. Pas një nate të gjatë, ai u kthye në konvikt në orën 2 të mëngjesit. I rraskapitur, ai e gjeti Johnin duke parë një film. Jimmy përmendi rastësisht se e kishin parë në festë, gjë që e la Johnin të hutuar. Ai nuk kishte dalë atë natë dhe pyeti veten nëse Jimmy ishte thjesht i lodhur ose kishte gabuar. I vendosur për të gjetur përgjigje, Johni u takua me Emin të nesërmen dhe i kërkoi asaj ta shoqëronte në kolegjin e kushërirës së saj. I etur dhe i shqetësuar, Johni kërkoi në kampus për sozitë misterioze, por përpjekjet e tyre dukeshin të kota. Pikërisht kur ishin gati të hiqnin dorë, Emi vuri re të riun të ulur vetëm në bar i zhytur në një libër shkollor. Duke u afruar qetësisht, Johni ndjeu një ndjenjë të çuditshme familjariteti, ndërsa burri më në fund ngriti kokën dhe u takua me vështrimin e tij. Në një moment të heshtur dërrmues, Dani u ngrit dhe e përqafoi Johnin sikur të njihte një lidhje të përjetshme. Të dy u tronditën nga takimi. Johni e dinte menjëherë se kjo ishte më shumë se rastësi. Ai po shikonte binjakun e tij të vërtetë. Ndërsa bisedonin, Johni ndau se tashmë kishte një vëlla binjak, Jimin, dhe i tregoi Danit një fotografi. Për habinë e tij, Dani zbuloi se edhe ai kishte një binjak, Davidit. Kuptimi se të dy binjakët ishin shkëmbyer në lindje i la të gjithë pa fjalë. Në javët në vijim, historia zuri faqet e para. Të dy grupet e binjakëve ishin shkëmbyer në lindje dhe spitali ra nën shqyrtim intensiv. Pavarësisht trazirave, vëllezërit u bashkuan, duke ndarë historitë e tyre unike dhe duke formuar lidhje të ngushta. Për Jimin, gjetja e vëllait të tij biologjik ishte një ndryshim jetësor. Por Johni mbeti vëllai i tij i vërtetë në zemër. Të katër qëndruan të lidhur ngushtë, mirënjohës për familjen që kishin gjetur në të ardhmen që mund të ndërtonin së bashku. Ishte një dhuratë të zbulonin se jetonin vetëm blloqe larg njëri-tjetrit. Përmes gjithë kësaj, Johni e dinte se udhëtimi nuk do të kishte ndodhur pa Emin. Këmbëngulja dhe miqësia e saj e bënte të mundur fillimin e tyre të ri. Faleminderit shumë që na ndoqët. Mirupafshim në historitë e ardhshme.